Ndërtimi një termocentrale me gaz do të jetë një mundësi shumë e mirë për ngrohjen alternative të qytetit të Korçës. Kështu është të shprehur kryetari bashkisë Zoti Raq Filo pas lajmit për ndërtimin e termocentralit të ri. Vendi sipas i parashikohet të jetë në afërsi të impiantit ujrave të përdorura. Krahas prodhimit të energjisë elektrike, do të jetë edhe një opsion për të mundësuar ngrohjen e qytetit të Korçës nëpërmjet ujit të ngrohtë që do të prodhohet për shkak procesit teknologjik të punës të këtij termocentrale. Jemi në fazat e para të këtij projekti, është paraqitur siç thash si projekt nga ana e investitorit, është miratuar si projekt strategjik nga ana e Komitetit për Projekteve Strategjike të Qeverisë Shqiptare, ndërkohë që para disa ditësh është bërë edhe një prezantim nga ana e investitorit dhe nga ana e korporatës financiare që ka asistuar këtë investitor në drejtim të paraqitjes të një përgatitjes të një studimi fizibiliteti, ndërkohë që do të ndjekim tani të gjitha hapat e tjera dhe shpresojmë që të jetë një projekt i cili të finalizohet me sukses duke krijuar edhe një alternativë të re për ngrojen e bizneseve apo individve në qytetin tonë. Kërkesa e investitorit është për të pasur një vend për ndërtimin e këtij termocentrale në afërsi të impiantit të trajtimit të ujrave të përdorura të qytetit të Korçës, duke synuar që të shfrytëzojë në procesin teknologjik ujin e trajtuar nga ana e këtij impianti. Investimi i kompanisë austriake për ndërtimin e këtij centrali parashikohet të arrijë në 500 milion euro. Kompania ka zgjedhur qytetin e Korçës, pasi ardha e gazit natyror në Shqipëri nëpërmjet TAP-it krijon një mundësi për të patur burim të sigurt dhe efikas të prodhimit të energjisë. Sipas Filos, tashmë bashkia ka kërkuar detaje rreth mënyrës së zbatimit të këtij projekti madhor.